gjëja që ligji që kemi për para ka si qëllim forcimin e rolit të auditimit të brëndshëm në sektorin publik. Pa dyshim që edhe për këtë projekt ligj kanë lindë diskutime, kanë lindë pyetje që pse ligji po ndryshon, a nxori ndonjë problem zbatimi i tij deri tanishëm dhe çfarë zgjidhjesh po afrohen, çfarë risksh po vijnë. Ka lindë pyetja, ka vendosje dhe mbi vendosje midis institucioneve të krijuara me ligj për auditimin e jashtëm dhe të brendshëm dhe të institucioneve të tjera të kontrollit dhe të inspektimit. Dhe në fund do thoja ajo që është më e rëndësishme nga këto ndryshime dhe nga vetë ky ligj, kush përfiton? Çfarë përfitojmë? Por para se të them këto do them dy fjalë për auditimin e brendshëm, për ecurinë e tij, për rrugtimin që ka bërë ky institucion në vendin tonë mbas mbylljes apo suprimimit të zyrave të kontrollit në maj të 92-shit. Në fund të 92-shit ato u ringritën përsëri dhe deri në vitin 2000 nuk mund të themi se kemi pas ndonjë efekt apo ndonjë akses nga ky institucion apo nga zyrat e kontrollit të krijuara në vendin tonë derisa në vitin 2003 kemi një ligj. Kemi një ligj edhe në vitin 2000, por në vitin 2003 një ligj për auditimin e brendshëm në sektorin publik i cili konceptohej si një veprimtari e pavarur që jep siguri objektive dhe këshilla për drejtimin i projektuar për shtuar vlerën dhe të përmirësuar veprimtarinë e agjensive dhe subjekteve publike. Ai ka ndihmuar dhe ndihmon subjektin me anë të një mënyre sistematike dhe të disiplinuar për të vlerësuar dhe përmirësuar frikshmërinë e menaxhimit të riskut, proceset e kontrollit dhe të qeverisjes. Deri më sot, me legjislacionin që kemi në fuqi, procesi auditimit në sektorin publik përfshin tre përfaqësi ose tre institucionale, që është kontrolli i lartë i shtetit që bën auditimin e jashtëm, dhe pastaj janë institucionet e auditimit brendshëm dhe të kontrollit financiar dhe inspektimi financiar. Edhe rreth kësaj çështje ka pas debate, ka pas diskutime, a duhet të jenë në një institucion, po një gjë është e sigurt, që ndarja e auditimit jashtëm me anën e kontrollit shtetit dhe auditimit brendshëm, dhe që ne kemi zgjedhur rrugën me këto institucione që përmenda, është më efektive. Natyrisht, ne nuk vim me një hamësi në ngrytjen e këtyre institucioneve, për arsye se ka eksperjenca të ndryshme, në Francë ka disa inspektoriate kontrolli, në Mbretërinë e Bashkuar është Komisioni Auditimit, në Finlandë dhe në Suedi ka disa institucione të kontrollit parlamentar, e kështu me radhë. Por, vendi ynë po ecën në rrugën e forcimit të auditimit brendshëm, kontrollit brendshëm, i cili kryhet nëpërmjet auditimit brendshëm dhe inspektimit financiar, ligjin e të cilit radhën e kaluar, javën e kaluar bashkë me atë të menaxhimit financiar ne i miratuam në parlament. Dhe pikërisht zhvillimi i funksioneve të auditimit brendshëm është ngushtësisht i lidhur me një menaxhim efektiv të institucioneve publike, me një sistem të duart kontrollit brendshëm, veçanërisht kontrollit financiar. E pikërisht për këtë thesari fjalëve që formësojnë kuptimin e këtij termi janë fuqi, influencë, autoritet, përgjegjësi, rregulla, norma, mënyra kufizimesh, supervizime e testime, ndikime, udhëzime menaxheriale e të tjera. Është kjo arsyeja që ne edhe ndryshimet që kemi sjell janë në funksion të këtij qëllimi. Po pse sot auditimi i sektorit publik merr një rol kaq të rëndësishëm, qoftë në vendet e tjera, qoftë edhe në Shqipëri? Kjo sepse sistemi demokratik i sotshëm në vendin tonë, po kudo, kërkon vesh të tjerash që qeverit të jenë efektive në përdorimin e fondeve publike. Ato duhet të japin shërbime efektive me eficiencë më të mirë zhvillimit ekonomik të vendeve. Për të garantuar pikërisht këtë çështje, në skenë duhet të futen shumë aktorë, ku roli i auditit brendshëm me standardet bashkëkohore të sotshme është më së i nevojshëm dhe më së i domosdoshëm. Kjo natyrisht në kohën e sotme diktohet edhe nga zhvillimet e shpejta globale, nga zhvillimet e teknologjisë dhe të informacionit, të cilat vijnë në dispozicion të auditusve për të menaxhuar më mirë
situatën e përdorimit të fondeve publike. Ky është një problem që ka shqetësuar ekonominë e vendit tonë. Besoj se të gjithë jemi dëshmitar që ka ndodhur jo vetëm në këto 25 vjet, po sidomos 10 vitet e fundit, nga pikpamja e përdorimit fondeve të cilësisë së shpenzimeve publike të cilat kërkojnë të rriten sa më shumë. Çështja tjetër që diskutohet është situata e mbivendosjes, a ka shkaqe, a ka pasoja dhe konkretisht në vendin tonë. Unë besoj se nga pikpamja ligjore nuk ka mbivendosje, ajo që ndodhë në vendin tonë dhe që ka ndodhur gjatë viteve të kaluara, është çështja që ka të bëj me zbatimin praktik të ligjeve dhe veçanërisht me rolin që ka pasur kontrolli i lartë i shtetit, në i cili shpeshherë ka konfunduar dhe ka marrë edhe autoritetin e auditimit brendshëm, të inspektimit financiar, gjë që tashmë është përmirësuar dhe është përmirësuar mbasi ne kemi miratuar para një viti një ligj të ri të kontrollit lartë të shtetit dhe po miratojmë një paket ligjesh për këto tre funksione që përmend auditimin e brendshëm, kontrollin financiar, menaxhimin financiar dhe inspektoriatin financiar, të cilat nga pikpamja praktike nuk duhet të interferojnë tek njëri tjetër. Dhe kjo është e mundshme, natyrisht është e mundshme nëpërmjet zbatimit të funksioneve institucionale të secilit institucion. Kjo shmangje do të rriste më shumë eficiencën e përdorimit fondeve publike dhe të kontrollit tyre. Natyrisht që pikërisht nga ky këndvështrim që parashtrova, duket që projekt ligji sjell disa risia, i është në përputhje me programin dhe vendosmërinë e qeverisë për një menaxhim gjithnjëherë më efektiv të fondeve publike në luftë me abuzimin dhe shpërdorimin, vjedhjen dhe keq përdorimin. Është një ndryshime që bazohen, janë ndryshime që bazohen në strategjinë e menaxhimit financiar 2014-2020 dhe natyrisht edhe në asistencën e huaj që është vënë në dispozicion, sidomos të Sigmës me ekspertizë të plotë dhe me standarde ndërkombëtare të auditimit dhe të kontrollit brendshëm. Gjithashtu, kemi një përmirësim të dukshme të këtij projekti në vendosjen e standardeve dhe kritereve të punësimit të auditëve të brendshëm, në certifikimin e tyre, kemi në të njëjtën kohë krijimin e institucioneve përkatëse brenda auditit të brendshëm, veçanërisht të komiteteve të auditimit dhe natyrisht kemi një harmonizim më të plot të këtij legjislacioni me ligjet e tjera të auditimit dhe të kontrollit dhe në të njëjtën kohë me zhdukjen e shumë paralelizmave dhe harmonizim të tim me standardet europiane. Pikërisht për gjitha këto, mendoj se kërkohet më shumë ndërgjegjësim i institucioneve dhe autoriteteve menaxhuese me qëllim që t'i vënë më mirë në zbatim këto detyra dhe funksionet e auditit brendshëm. Më në fund, do thoja se kush përfiton nga ky ligj. Së pari nga ky ligj, përfitojnë financat publike, për arsye se kemi një kontroll më të mirë të përdorimit të fondeve publike, të gjitha atyre mjeteve monetare dhe të ardhurave të cilat taksapagusit shqiptari paguajnë. Së dyti, duke pasur një menaxhim më të mirë, kemi një ekonomi e cila përfiton nga këto fonde në mënyrën më eficiente dhe maksimale, dhe së treti, përfituesi kryesor është qytetari, se sa më mirë të menaxhojnë këto fonde, aq më shumë shërbime dhe investime u kthehen atyre. Pikërisht, duke u nisur nga kjo, ju ftoj që këtë projekt ligj ta mbështesim dhe ta votojmë atë dhe të kërkojmë zbatimin më rigoroz të gjithë këtyre ligjeve që po miratojmë gjatë këtyre jave për menaxhimin më efikas të fondeve publike. Faleminderit. Faleminderit zoti Angjeli, fjalën e ka zoti Astrid Patozi. Faleminderit zoti drejtues të seancës, nderuar koleg. Që të mos na prishet fonia, po tham në i laft keq për qeverinë dhe në respekt kolegut Angjeli dhe unë do të përqendrohem tek projekt ligji. Për çdo shtet me nivel të lartë korrupsioni, siç është Shqipëria, çdo përmirësim në cilësinë e auditimit do të ishte i rëndësishëm dhe i mirëpritur. Por unë nuk mendoj aspak se ligji që po shqyrtojmë sot do të shërbente këtij qëllimi sepse ne nuk po vuajmë nga korrupsioni.